Chiribu chiri, pau. Para spistu bo foto si torest. Me blën gjyra po nina si artist. Tën këtu halit e mgambo profesionist. Ku i bliv, ku i mure, pau. Çdo weekend e kom interesant. Fletu shkën nër kraj i gacin për bau. Pun s'kryen vet duhet me i grau. E di sak qa kom me maru, e di të që tu, pau. Edhe kejt ku soba për mu gani, pau. Edin që jo mara kli. Gjithi blejka 2 e 3. Një për veti edhe një për kojshi. Bau, bau interesante. Bau market.